Shumë e gati? Ka dy ditë që në parlamentin shqiptar po luhet komedia rrallës. Sot, partia e vjedhjes së votave tentoj të vjedh edhe lirit kushtetuese të deputetve, të drejtën e informimit dhe të transparencës. Majoranca sotme po kërkon ta kthej parlamentin në tallava, po kërkon që të kaloj ligje me deputetë që janë në bare, në avion apo në shopping center në për Europë. Kjo është e patolerueshme, kjo është një turp për parlamentarizmin shqiptar. Sot, së bashku me kolegët përfaqësues të Partisë Demokratike në Komisionin e Aktiviteteve Prodhuese, u paraqitëm, siç e kishim lajmëruar në sallën e komisionit. Nuk na u dha fjala. Konferenca kryetarëve e ka parashikuar qartë në dispozitën për punën e komisioneve online, që në rastet të komisioneve të rëndësishme, çështjeve të rëndësishme, komisionet, punimet mund të bëhen edhe fizikisht. Ne trajtuam këtë problematik me kryetarin i cili, si të gjithë kryetarët e tjerë të komisioneve dhe dje, kemi qenë prezent, fjala jonë ra në vesh të shurdhër. Është e pa diskutushme objektivi tyre të heshtin opozitën. Problematika që lidhen me Komisionin e Aktiviteteve Prodhuese ju i shihni çdo ditë, që prekën problematikat dhe jetën e qytetarëve shqiptar. Duke filluar nga transparenca tek tenderat, tek koncesionet klienteliste, tek çmimet e ushqimeve që po rriten çdo ditë, çmimin i energjisë elektrike dhe i karburanteve, në çmimet më të larta në Ballkan që paguajnë shqiptarët. Ne jemi në komision për të vazhduar luftën për mirësimin e jetesës dhe të buxhetit të familjeve shqiptare. Do të ndërmarrim çdo hap ligjor për të përmirësuar jetesën e qytetarëve shqiptar. Ne do jemi prezent në Komisionin e Aktiviteteve Prodhuese, ashtu si kolegët e tjerë do jenë në komisionet përkatëse, për të bërë të mundur rikthimin e parlamentarizmit në mënyrë të tillë që kjo farsë, ky teatr absurd të përfundojë dhe sidomos Edi Rama dhe 40 hajdutët e tij të mund të mos marrin peng Shqipërinë dhe qytetarët e Shqipërisë. Faleminderit.